Tschüss, oder? Nderuar dhe shumë të respektuar familjar të dëshmorëve, veteran, invalid, luftëtar të liris, përfaqësues institucional, pjesëtar të forcës së sigurisë së Kosovës, të gjithë ju të pranishëm, faleminderit që keni ardhur sot në këtë ditë vape për të ndarë me ne 25 vjetorin e përfundimit të misionit të Radios Kosova e Lirë pas 6 muaj transmetim. Pra ky është shënimi 25 vjetorit jubilar të kryerjes së misionit informativ historik të Radios Kosova e Lirë gjatë luftës së UÇK-s dhe në vazhdim 25 vite të transmetimit të programit të saj në Kosovën e Lirë dhe të Pavarur. Në fillim ju kërkoj disa çaste heshtje përkujtuese për të gjithë dëshmorët e rënë anë kënd trojeve shqiptare. Lavdi. Lavdi. Për vjetorët na reflektojnë momentet e ndodhite caktuara që kanë ndodhur dhe kanë lënë gjurmë të pashlyeshme në ngjarjet e caktuara të së kaluarës individuale dhe kolektive, me qëllim që të kujtojmë ku kemi qenë, ku jemi, ku synojmë të arrijmë. Gjysmën e jetës së deri tanishme e kam lidhur ngushtë me Radion Kosova e Lirë, andaj edhe kam emocione të veçanta në këtë ditë. Në këtë përvjetor jubilar për shkaqe të kuptueshme. Është i hidhur fakti se sot mungon drejtori i Radios Kosova e Lirë për shkaqe shëndetësore. Është shqetësues fakti që përpjekjet e një grupi prej 5 pjesëtarëve të radios, 2-3 nga stafi dhe bashkëpunëtor, nga 32 sa kemi qenë gjatë luftës, të ndahet duke u veçuajtur staf i luftës, i cili ka shprehur qëllim që mjetët dhe pajisjet e këtij muzeu ku jeni tash
ku transmetojmë ne aktualisht program 24 orë të zhvendosen në Muzeun e Kosovës pa asnjë paralajmërim, pa marrëveshje paraprake me drejtorinë, por në mënyrë arbitrare, duke njohur veten si staf vetëm në 21 qershor 1999, duke ignoruar drejtorinë e radios dhe punën e pandërprerë 25 vjeçare. Arbitrariteti tillë ka shkaktuar indignat të veçantë me që 5 këta stafiste din cila është gjendja shëndetësore e drejtorit të radios Kosova e Lirë dhe në vend të shprejhjes përkeqardhje që formale veprojnë me arrogancë pa përgjegjësi, por koha do t'i zbartë të gjitha. Ky përvjetor na vendison më shumë se jeta për dikë është luftë e pandërprerë, se për të jetuar e mbjetuar duhet durim, qëndresë, vetëpërmbajtje, respekt njerëzor, jo arrogancë, mujshari, ignorim, arbitraritet partijak, grupor, sepse e drejta edhe më non, por nuk harron, sepse nuk thuhet kot se gjithë se cili njeri është i detyruar të shërbeja dheut të ti pa shpërblim, por nuk është për të qërtuar ai i cili është i detyruar të shërbeja dheut dhe detyrimisht të shpërblehet. Por nuk ka gjë më të poshtër se sa të dëmtosh një vlerë kombëtare për interesa personale apo grupore. Atyre që kërkuan nga Muzeu i Kosovës të marrin këtu teknikën dhe pajisjet e kohës së luftës dhe t'i vendosin ambientet e veta, ju themi ja ku janë të gjitha mjetet, pajisjet e muzeut, këtu do të jenë, sepse këtu është shkruar me gjak historia, sepse ky objekt u ndërtuan nga UÇK, TMK, modest i vogël, por i veçantë nga përmbajtja, sepse lufta dhe sakrifica bëri që këtu në këtë vend të mos pi kafen si kur kishte premtuar kriminelli Sheshel më 27 mars 99, kur na kishin bombarduar aeroplanet e Miloševićit, por as të mos ndërtoj stadionin më të madh në Ballkan, si kur kishte paralajmruar kriminelli serb Ojdanić. Jetoj me shpresë se në fund do të vi një brez zyrtarësh e qeveritarësh se do të marri në përkraje institucionale këtë vlerë madhore të luftës e ushtrisë së çlirimtarëve të Kosovës. Me këtë rast, falenderojmë gjithë ata që na kanë ndihmuar gjatë luftës, në veçanti familjen e Aslan Berishës dhe gjithë të tjerat. Po ashtu falenderojmë të gjithë ata që na kanë ndihmuar, na kanë përkrahur 25 vjet e shumica nga ata syrësh jeni sot këtu. Faleminderit nga zemra. Të nderuar dhe shumë të respektuar pjesëmarrës, duke qenë se Radio Kosova e Lirë ka vepruar dhe ka transmetuar në zonën operative të Pashtrikut, ftojmë për fillim zëvendës komandantin, një kokomandant i kësaj zone, e prorin e lartë të UÇK-s, zotrin Sadik Halitjaha. Të nderuar pjesëmarrës, të nderuar bashkëluftëtarë, bashkëluftëtare, i nderuar stafi i Radios Kosova Lirë, shumë të nderuara familje të dëshmorëve invalid të luftës, sot jemi këtu në këtë ngjarje të rëndësishme të një çerek shekulli, me datën të cilën e përfundoi misionin e luftës Radio Kosova Lirë, ndërsa ajo mbet dhe vazhdon në misionin kombëtar edhe sot edhe ton jetën do ta kemi inshallah përjetshëm. Kur jemi në këtë ngjarje, nuk mund të mos e kujtojmë drejtorin Ahmet Qirici, i cili ka drejtuar, ka organizuar dhe ka përpiluar lajmet, ka qenë i angazhuar kryesisht dhe përgjegjësi kryesor i Radios Kosova Lirë. S'mund të mos e kujtojmë edhe Kosova Presin, po s'mund të mos i kujtojmë ata që urdhëruan për të bo Radio Kosova Lirë, pra ishte shtabi përgjithshëm që mori vendim në nëndorë të vitit 1998 për ta themeluar këtë medium për luftën Kosovën e Lirë dhe Kosova Presin. Kjo arrit me 4 janar 1999 dhe vazhdoj deri në fund të luftës, si që vazhdojnë edhe sot, deri sa të ketë shqiptarë në bidhej. Nuk mund të i harrojmë edhe s'mund të mos i kujtojmë shumë dëshmorë që ranë në mbrojtje të këti institucioni, të këtyne vlerave, këtyne aseteve kombëtare, të shtabit përgjithshëm, Kosovën e Lirë, Kosova Presin, dhe gjithë institucionet dhe strukturat që ishin në këto majët e Berishës
këtu në Kleshk, në Divlak, në Krojmir, në gjithë zonën operative të Bashkëtrikut. Jo rastësisht shtabi përgjithshëm, jo rastësisht Kosova e Lirë, jo vetëm si pozicion gjeografik ishte këtu, po ishte edhe mbrojtja ma sigurt, që ishte brigada 121, e komanduar nga komandant Haxhi Shala, tani padrejtisht ndodhet në Hagë. Ishte këtu njësia speciale Arbri, e komanduar nga profesor Ajvaz Berisha, që tani e kemë këtu shfrytëzuarin ta përshëndes, dhe t'ju përshëndes të gjithëve, po më lejoni që me emna nuk mundem të gjithë, se të gjithë keni respektin maksimal të kun, vetë fakti që keni ardhë në këtë datë të rëndësishme dhe të veçantë këtu në Berish, në këtë vapë kashtë e madhe, në këtë evenement, në këtë ngjarje të sotit. Prandaj, ata që mendojnë se mund tjetërsohet historia, është vonë për ata. Ata mund të tjetërsojnë vetën dhe të jenë anti-histori. Ata nuk mund të jenë historia, po jenë anti-historia. Prandaj, duhet vazhdojmë të përkrahim këtë institucion, këtë medium, e jo të alom në vendin e 30, po të jetë në vendin e parë, të dytë, apo të tretë. Të gjitha këto qeveri që ishin deri me sot, është e turshme se si e kemi lonë pa kur far mbrojtje, pa kur far përkraje, pa kur far financa, a që ma keqë, edhe frekvencat i kanë pas të ndaluara nga unë miku, nga Oleksi. Tani me frekvenca jemi mjaftë mirë, po përkraje nuk pa deri tash, tash se fundmi kjo qeveri për mdoke të ka zgjatë dorën edhe të përqarjes. Kjo është shumë keqë. Kjo në keqë mesin tonë. Ne jemi këtu të gjithë që kemi dërgjak, nëse jo pe trupi tonë, nga trupi shokve tonë, asnjë luftetari u QK-s nuk ka meti pa përgjakur gjatë këtë kësaj lufte të lavdishme. Prandaj, kur përmendet ushtria shlirimtare e Kosovës, kur përmendet asetet e saja, përmendet vlerat, si që është kjo vlerë e veçantë, se pa radion Kosova Lirë, u QK-ja kështë qenë pagoj. Zëri u QK-s ishte Radio Kosova Lirë, e cila i demantoj të gjitha shpifjet e radiove, televizioneve armike, edhe ato shqipfolse që ishin në favor të armikut. E vetëmja ishte ajo reale që paraqiti betejat, që ngriti moralin të ushtarët të ushtrisë lirimtare të Kosovës, edhe sot e bën të njëjtën punë që ngrit moralin të familjet të dëshmorëve, përkujton dëshmorët, përkujton vlerat e luftës, përkujton ngjarjet, betejat, kështu që ne duhet jemi të gjithë krenar, edhe jemi krenar me Radion Kosova Lirë, me stafin e saj, me Ahmet Qiriqi në krye. Shfrytëzuarin ta përshëndes, pasi Ahmet e di se mund të na përcjell edhe me anë të televizionit, kamerave. Po duhet i përshëndes edhe shokët tanë, të cilët janë në Hagë padrejtisht, të cilët kanë qenë drejtues të institucionit më përgjegjë, kulminant të shtabit të përgjegjshëm të UÇK-s. Atje ku janë, i përshëndesëm, i urojmë shëndet dhe thrasëm, apelojmë, kërkojmë me çdo kusht që të vijnë sa më parë të kthehen në vendin ata që meritojnë në Kosovën e Lirë. Se liria pa shlirimtar nuk ka kuptim. Prandaj, të gjithë ata që mendojnë se lirin ja solli dikush lejleku apo kush tjetër, ata kanë gabim se vetë nuk e kanë meritu këtë liri, për fat jetojnë me neve në liri, ne nuk jemi kundër tyne, por në të nalonë rahat në rrugën tonë, mos na pengojnë, mos na dëmtojnë historinë, mos na dëmtojnë të kaluarën, mos na ulin kënarinë, mos na humbin identitetin, mos na morrin në përkam, se për ndryshe ne jemi ata që ishim, dhe këtë vendim, kur është marrë për me u vendosë radio këtu, ka marrë shtabi përgjithshëm. Ne nuk jemi të nda merita, kush ka merita ma shumë, kush ma pak. Është ardhë radio prej Kumanovës. Ata kanë merita që kanë bëjtë shpinë dhe kanë rreziku jetën. Është vendosë në bunker, kanë merita ata që kanë nejtë në bunker dhe kanë dëru krejtë granatat edhe raketat e poshtusit. Kanë merita shumë ma shumë ata që rohen duke e mbrojtë. Jenë dëshmortë në mbrojtje të kësaj të fillim prillit, e të fund marsit. Jenë dëshmorë edhe korespondentët që jepnin lajme dhe rrezikonin jetën e tyre për ta shpalosë të vërtetën para popullit dhe para botës.
Prandaj kjo mund të hiqet edhe mund të jetërsohet, vetëm me vullnetin e ushtrisin të atë Kosovës. Ne jemi gjallë, ne nuk kemi vdek dhe nuk lejojme në përkombër, as në emër të muzeot, as qëfar do jam një tjetër qeveritar apo dreç, sepse këtu e në shenja të paprekshme dhe e në vlerat të paprekshme. Këto duhet të respektojnë të gjithë. Nëse duhet shtetit vendor të ndimoj Radion Kosova Lirë, të ngrit në nivelin 2, 3, 4, jo të lenë në nivelin e 30, të ngrit frekvencat, të financoj, jo të bëj përqari. Prandaj thras për unitet, thras që stafi i Kosovës Lirë të mos demoralizohet, të vazhdoj ashtu si që është, të gjithë jemi me ta, të gjithë jemi bashkë, të gjithë kemi që dejnë fut misionin tonë për një bashkim kombëtar. Faleminderit. Faleminderit, të nderuar general, për këto fjalë kuptim plota. Duke qenë se Radio Kosova e Lirë ka transmituar program në zonat në kontrol të brigadës 121 Ismet Jashari Kumanova të zonës operative të Pashprikut, ftojmë para jush kolonelin në pension të UÇK-s TMK-s Elez Durmishi. Shumë të respektuara familje të dëshmorëve, invalid, veteran të luftës së ushtrisë shërimtare dhe fitimtare të Kosovës. Mirë se keni ardhur këtu në shtëpinë muze në 25 vjetorin e kryes e misionit informativ historik të Radios Kosova e Lirë. Gjatë luftës së UÇK-s dhe vazhdimin për 25 vjetë të transmitimit të programit të saj në Kosovën e Lirë dhe të Pavarur. Fillimisht, në emrin tim dhe të gjithë juve, përshëndesim drejtuesin e radios, profesora Meqiriqi, i cili për shkaqe shëndetësore nuk është i pranishëm fizikisht në mesin tonë. Në këtë rast, përshëndesim edhe krerët e UÇK-s, që pa drejtësisht janë akuzuar dhe ende po mbohen në arrest të gjykatës speciale, në Hagë. Bashkëluftëtarët dhe epërët tonë, Jakub Krasniqi, Hashim Thaqi, Kadri Veseli, Recep Selimi, të cilët edhe kishin krijuar kushtet dhe kishin marrë vendimin për themelimin e radios dhe të agjencisë qysh në nëntor të vitit 1998. Nga ky mes, angazhimi e zëdhënësit të shtabit të përgjithshëm të UÇK-s Jakub Krasniqi, i cili ishte edhe ideatori i parë i themelimit të institucioneve informative të luftës, ka qenë meritor dhe pa i zavendësueshëm, andaj edhe përshëndesin përzemërsisht. Dua t'ju përkujtoj se për ruajtjen e pozicionit të luftës, nga ku transmeton të program kjo radio, kanë rënë dëshmorë 13 dëshmorë, 3 nga ata edhe reporterët të luftës, të gjithë u quhet nderë dhe lavdi. Të nderuar pjesëmarrës, 25 vjet më parë nga punëtia në Mojën e Pallanikut, pikërisht më 21 qershor të vitit 1999, u dha lajmi dëbimit, tërheqjes përfundimtare dhe të përjashtme të regjimit serb nga trojet tona. Ndërsa Radio Kosova e Lirë kishte kryer misionin dhe kishte mbajtur premtimin e paralajmëruar simbolik me sintagmën më të aspiruar e më të dashur të kohës "Ju flet Kosova e Lirë". Misioni i 25 vjeqar i kësaj radio, e cila gjatë luftës edhe ajohon krismat të armëve qërimtare të krye komandantit të parë të UÇK-s Adem Shaban Jashari dhe të gjithë luftëtarëve të lirisë, e pas luftës u vunë në mbrojtje të lirave të saj, të ndriçimit dhe jashtëshkrimit të biografive të dëshmorëve e erojve, e të ruajtjes së vlerave kombëtare përgjithsisht në këtë programin e saj. Sot ndodhemi këtu jo vetëm për të thur himne e lavdi, edhe pse ato nuk mund të anashkalohen, por për të përkutuar një ngjarje me rëndësi kombëtare të informimit në Kosovën e Lirë nga gjaku i dëshmorëve e martirëve dhe luftës ndihmëse së NATO-s kundër regjimit vrasës të Miloševićit.
duhet ju njoftojmë me këtë rast se stafi i parë i radios dhe agjensisë ishte vendosur në fshatin Krojmir, në shtëpinë e Ali dhe Mehdi Qeriqit, ku edhe ishin bërë të gjitha përgatitjet paraprake. Nuk do të flasim për meritat e gjithë secilit, sepse shumë nga ato dihen, pa duhet të veçoj faktin se në kushte rrethana të luftës ndërmbrojtje, sigurisë dhe ndihmës konkrete fizike të stabit ishte Toga Berisha në krye me komandantin Fadil Berisha. Vajtje orden e përditshme në realizionin krymi e Berisha dhe anasjelltas i kanë kryer luftëtarët e batalionit Rushdie Salihu të brigadës 121 Kumanova, ku ishte saktuar për siguri dhe vëzitje Ali Gashin nga Pjetërshtica, i njohur gjatë luftës si Ali Mullini. Një kujdes të veçantë për stafin kanë treguar edhe luftëtarët e Lirisë, Syl Qeriqi, Sidi Elezi, komandanti i logjistikës Idris Hyseni e jo pak të tjerë. Sot në këtë përvjetor jubilar, në 25 vjetorin e kryes e misionit informativ historik të Radios Kosova Lirë, pozita e këtij mediumi vazhdon të mos merret në mbrojtje institucionale, por edhe për më keq, për interesa grupeve dhe me qëllime të saktuara, dy anëtarë të stafit gjatë luftës e tre bashkëpunëtorë të tyre kanë themeluar të ashtuquar staf të luftës, me qëllime që janë bërë publike dhe që kanë shkaktuar pasojë, por edhe indignat në Radios Kosova Lirë dhe të bashkëluftëtarëve, reporterëve dhe gazetarëve të kohës së luftës dhe pas luftës, si dhe mira dëgjuesve e simpatizuesve të saj. Dikush nga ky staf i luftës apo e ndjeni i pa informuar sa duhet, mund të më pyesë se çka kam të bëj unë me radion, andaj edhe po i përgjigjem. E kemi ndihmuar stafin e radios gjatë dhe pas luftës, jo për hir të drejtorit apo të ndonjë kohë të caktuar, po në radhë të parë për vlerën informative të saj dhe me qëllim të mos lejojmë të shuhet ky zë i lirisë dhe i fitore së luftës së ushtrisë shërimtare të Kosovës. Ky objekt këto shtëpia muze u ndërtua nga UÇK të MK-ja nga pjesëtarët të brigadës 313 Ismet Jashari Kumanova dhe është modest nga pamja, por e veçantë nga vlera dhe përmbajtja e saj. Andaj e ndihemi të indignuar paksa dhe të mdhefosu kur dikush kërkon të shuhet ky muze dhe teknika e pajisjet të dërgohen në muzeun e Kosovës duke injoruar drejtuar në radios, madje pa asnjë një lajmërim para prak, duke e ditur se drejtori Ahmet Qeriqi po përballaqohet me një smundje të rëndë. Për fond, Radio Kosova Lirë ka qenë, është dhe të të mbetet për jetë e mute, si vlerë e luftës dhe e pasës në vendin tonë. Andaj, ata që pretendojnë të ndojnë, të qëptojnë për interesa politike apo për fitime grupore, o boj me dje se kjo shtepi muze këtu vend të rezje e baliqit, të moja pëllanikut, pastaj Selia apo në Krojmir, Selia që ndrore në Prishtinë jenë të një tërsi e cila nuk mund të tërsohet, të ndohet as të cëptohet se pas tekëve të individet të saktuat, cilët do që ufshin ata. Jo falenderoj të gjithve. Në mesin ton ndodhët edhe generali Lahi Ibrahimaj nga zona operative Dukagjinit, i cili sot ka parapartë të ndarë një mirë njohje për drejtorin e Radios Kosova e Lirë, profesor Ahmet Qeriqin. Urdroni, general. Në mungesë të babit, mirë njohjen po e pranojon. Nderuar pranishëm, familjet të dëshmorëve, veteranë, invalidë, bashkëluftarë, gjithë ju të pranishmit, edhe një pjesë që nuk janë këtu për shkaqe, sikur edhe drejtuari Ahmet Qeriqi, një pjesë në burg, gjithë për përshëndetje. Me qenë se jam njëri nga themeluesit e radios, dhe po duket se edhe këtu jam i vetmi, komenduar që të ndaj një mirënjohje në emër gjithë bashkëluftarëve dhe bashkëthemeluesve për drejtorin Ahmet Qeriqi dhe Radion Kosova Lirë me motën, për kontributin e dhënë në shlirimin e vendit dhe për promovimin e vlerave të luftës tashë 25 vite. Faleminderit. Në emër të shoqatave të dalë nga lufta, ftojmë Xhavet Jasharin, pastaj edhe Metush Krasniqin për nga një fjalë përshëndetëse. Shkurt.
i nderuar i staf i Radios Kosova e Lirë, general, komandant, deputet, gjithë ju të pranishëm, urime kjo ditë, i urojmë që drejtori i Radios Kosova e Lirë të kaloj edhe këtë problem shëndetësor dhe ka nevojë në jap vlera dhe të vazhdoj punën në matutjeshme. Unë ju thrasë për unitet, sepse lufta e lavdeshme ushtrisë shqiptare të Kosovës ishte unike dhe kishte një qëllim, si që kanë pasë edhe gjithë luftrat dhe përpjekje deri të kjo luft, lirin, qlirimin dhe bashkimin. Iftoj gjithë të rukëtojnë në këtë drejtim dhe gjdo kujt duhet i të regojmë se ato asetet të cilat kanë qenë dhe janë të luftës e lavdeshme të ushtrisë shqiptare të Kosovës nuk mund të merren dhe nuk mund të preken ashtu si që mendon dikush. Me gjithatë, ne duhet të punojmë, të vazhdojmë dhe të realizojmë amanetin e dëshmorëve. Radio Kosova e Lirë është medium i përmasës kombëtare, me punën, me vlerën dhe gjithë ato që ka tregu dhe është duke treguar në vazhdimësi, andaj i uroj suksese. Lavdi të ranëve për liri, ndërë dhe respekt për gjithë juve të pranishëm. Urime të falënderit. Tani ftojmë kryetarin e veteranëve të komunës së Malishevës, Zotrin Metush Kryeziu. Të nderuar edhe shumë të respektuara familjet e dëshmorëve, veteranë dhe invalidë të luftës shtirimtare, të nderuar general, komandant gjitha zonave operative, të nderuar ju të pranishëm. U tha edhe nga parafocit roli dhe rëndësia kësaj radios e dëshmon edhe sot me prezencën e gjithë gjeneralëve gjitha zonave. Po 25 vjetë liri, ku jemi si mediumi nësët, në disa mediume në shmohet për shmohet lera ose ishtim të atë Kosovës. Në parlamentin tonë, disa folin për vlerën e veteranit, disa kushtohen me Beogradin për pensionin e veteranit. Andaj, mos në angusni, vlena varfur e të vujtur, ta kalojmë edhe këtë pjesë të jetës. Lavdi i dëshmorëve, nderë e respekt për gjithë. Nga zona operative e shalës së Bajgorës, ftojmë zotrin Nexhat Dedia për një fjalë përshëndetëse. Shëndetet e ndëruar, familje të shmorëve, veteran, invalid, të gjithë kontribut, që këtë kontribut për këtë ditë, edhe ju të praneshëm. Kom derin sot jenë pjesë në këtë evenement që të bëjtë, që është të bëjtë 25 vjetori i shurjes e misionit që është gjatë luftës Radio Kosova e Lirë, thirrja që është për unitet, është një tjere që cila në takon gjithë që të bëjmë edhe të mirë me to, u folën shumë fjallë të mund në rrëdhë kësojna, edhe në kësha në pajtunë më ato që të bëjmë atë tjere të mund gjithë për bashkim edhe për unitet, mos të nëndohë që nga zemër busia shpesher për shosim të ratë dhej, të kena kujdes, të kanë kujdes edhe ta që vitoshen të po, për asyve se uniteti ka qenë gjatë luftës, ka qenë pas luftës, është edhe sëtë mos të kryojnë përqore mes neve. Ju falënderit, përshka këllë emocionë, më falënderit. Tani ftojmë para jush, komandantin e zonës operative të Lapit, zotrin Fatmir Humolli. Fatmir Sopi, kërkoj falje. Të nderuar familjor të dëshmorëve, të nderuar invalid dhe veteran të luftës, të nderuar gjithë ju të pranishëm, të nderuar staf i Radios Kosova e Lirë,
kam derin që në emër të zonës operative të Llapit dhe sidomos në emër të brigadës 153 dhe gjithë luftëtarëve të saj, si një brigadë e cila ka vepru në kufi me Serbinë, Radio Kosova e Lirë ka qenë burim frymëzimi dhe motivim i luftëtarëve të lirisë që të vazhdojmë luftën derin në fitore. Unë u prezentu, nga prezentusja u prezentova si komandant i zonës operative të Llapit, ka qenë Rustem Mustafa, nërsa unë kam qenë komandant i brigadës 153, e cila ka vepru në Gollak, në kufi me Serbinë. Nderë dhe respekt për të gjithë ata që dhanë kontribut për themelimin e këti mediumi kombëtar, e këti mediumi të luftës i cili e thash ishte burim frymëzimi dhe motivim i të gjithë luftarëve të lirisë. Nderë dhe respekt për gjithë stafin e sidomos për drejtorin e radios, profesorin Ahmet Çeliqin. Respekt për të gjithë juve. Tani ftojmë komandantin e njësisë speciale Arbëri, zotrin Ajvaz Berisha. Të nderuar familje të dëshmorëve, invalidë të luftës, i nderuar zoti Sadik Halitjaha, zëvendës komandant i brigadës 121, i nderuar ish deputet Nait Hasani, dhe komandant dhe gjithë ju të pranishëm. Kam nderin, knacin dhe privilegjin që sot në 25 vjetur, të shënimit të 25 vjeturit të Radios Kosova e Lirë, të cilën e ka themeluar profesor Ahmet Krasniqi e Ahmet Çeliqi se bashku me shumë bashkëpunëtorë. Profesor Ahmet Çeliqi është një zë i luftës së bashku me Radio Kosova në Lirë dhe stafin e ti. Ata kanë bërë një punë të shkëlqyer dhe sot është e turpshme që tentohet të ndahet nga Radio Kosova e Lirë një grup i caktuar për përfitime personale. I përshëndes edhe udhëhecit tanë të cilët gjinden patrejtësisht në Hagë dhe ju dëshiroj sa më shpejt lirimin e tyre. Lavdi gjithë dëshmorëve dhe të rënve për lirinë e Kosovës. Faleminderit. Për një fjalë përshëndetje me çështë vaf, ftojmë edhe veprimtarin politik, të burgosurin politik, zotrin Nait Hasani. Përshëndetje për gjithë, përshëndetje për Lain, Sadikun, Ferratin, Ajvazin, Fatmirin, për gjithë juve që sot jeni këtu, të nderoni zërin e Kosovës Lirë. Kosova e Lirë ka qenë përpjekje dhe qëllim i ushtrisë lirimtare të Kosovës dhe beprimet për të krijuar edhe mediumin si zë i ushtrisë lirimtare të Kosovës. Krijimi i mediumit ka qenë hapi më i duhur i kohës, i momentit për të prezentuar platformën, programin, luftën, betejat, angazhimet e ushtrisë lirimtare të Kosovës pranë qytetarëve tanë, pranë bërësisë ndërkombëtare, edhe për të marrë vendimet dhe qëndrimet cilët i ka marrë shtabi i përgjithshëm i ushtrisë lirimtare të Kosovës. Në atë kohë, ne kemi qenë pjesë e burgjeve të Serbisë, kemi qenë pjesë e burgut Dubravës, edhe një zak ka ardhë edhe në mesin e burgut nga një radio, ku thotë, ju vlet Kosova e Lirë. Ky ka qenë edhe një motiv nga mërëna, të burgosërve për të qëndruar, për të duruar, për të pasur një motiv për jetën, për të pasur një dashuri dhe një respekt për ata njerëz që luftojnë, që japin çdo gjë për çlirimin e atë dheut. Gjithë ata që kanë dhënë jetën, që kanë kontribuar, që kanë prur radion, që kanë mbështet, pavarësisht çfarë rrethane, respekt dhe nderim. Dëshmorët e kanë dhënë kontributin e vet,
me të lejimin e tyre për liri. Të gjallë gjën ata që kanë vazhduar luftën edhe kanë majt me djumin, e kanë shty procesin për para. Dhe 25 vjetë nga dita e qlirimit, Kosova e lirë është akoma, jep lajmët, ju pletë Kosova e lirë. Shokët tonë, bashkëluftarët tonë, të cilët kanë marrë vendim në atë ku me 4 janar 99 krijohet me djumi Kosova e lirë, Kosova e presë, agjension që është lidh me gjithë agjencionet botërore të shpërndarjes së lajmit, ata sot janë në procesin gjyqësor në Hagë. Padrejtisht, me thashë them, me inatë, me shpipje, me spionime, me çdo gjë. Po askush s'ka mund ta mshël gojen Kosovës lirë, askush s'ka mund ta mshël gojen, as në të ndalë neve në qëllimin tonë. Edhe njerë, respekt, nderim, angazhimit vazhdushëm për 25 vjetë ju fletë Kosova lirë. Faleminderit, lavdi dëshmorë. Në mesin ton ndodhet edhe kryetari i komunës së Deçanit, luftëtari liris, zotëriu Bashkim Ramosaj, kryetar, foltorja për juve. Faleminderit. Arbona, faleminderit. Për fjalën, me gjithse kushtet në zeta, përshëndetje për gjithë ju, familjarë dëshmorëve, invalidë, veteran të ushtrisë qendrore të Kosovës. Arbona, për ju, për stafin, për gëzime, urime që keni organizuar këtë ditë, me gjithse, po më duket jo diçka e zakonshme dhe jo çështë e komplit. Me gjithë suksese, e kam thonë në një takim tjetër, e shumë gjenerata kanë shkruar kapitullin e lirisë, çlirimit të vendit. Mirë po ushtria shërimtore e Kosovës, ajo që ka përmbyllë këtë kapitull. Dhe ky libër është i mbyllur tashmë. Ata që kanë pas fatin, me ku pjesë e lirisë këtij vendi, kanë mobilizuar prej dikujt, edhe prej brezave, në vazhdimësi derisa ekzisto kjo botë. Në këtë kapitull, në këtë libër, kapitull të veçantë ka Radio Kosova Lirë për shkak të rëndësisë që ka pas. Jemi në një proces krejt tjetër ku tash ka vend për gjithë ata që duhet me bo shtetin më të mirë. Unë shpresoj që ka me pas gra burat të vendit që këtë shtetë kanë me bo ashtu si që duhet. Edhe një bashkohë murimit për shlirimin e njerëzve që e kanë themelu këtë ushtri dhe e kanë përmbyllë këtë kapitull të lirisë. Faleminderit për gjithë juve, sukses e urime. Tani ftojmë luftëtarin e lirisë, Fatmir Shurdhaj, për një fjalë përshëndetëse. Përshëndetje të gjithëve, e kuptoj se jemi në temperatura shumë të lartë, një vaptu në majt Berishës, por kemi qëndruar edhe në kohat më të vështira, besoj që edhe fjalimi jemi nuk jeti gjatë. Përshëndes familje dëshmorëve, invalid, veteran, gjeneral të luftës, e pror ushtarak, shoqata dola nga lufta, bashkëluftëtar të ushtrisë lirimtare të Kosovës, ju që qytetarë të Berishës, ju që edhe atë njerëzën mundin dhe gjakun për lirinë e Kosovës. Radio Kosova Lirë është zëri kumbës i luftës së lirimtare, zëri i luftëtarëve të lirisë. Unë do të rrëfej pak si ka orë teknika, se për ertë parë është orë në Kishnarek, nga Shapan Hoxha dhe një bashkëpunëtor i tij, të cilë nga ka dërguan Ismet Bezeti, nga Kumanova. Dhe e kemi dërguar me komendant gjatën në shpijën e Recep Gegës. Aty e kam takuar Berat Lushën, që është burgosur politik dhe Martin Qunin. Dhe jemi shkuar të Bac Jakob, ta shpoj thamë Bac Jakob, në shpijën e Sabit Zugit, ku ka qëndru dritoria politike shtapit për gjithshëm. Dhe me Bac Jakob jemi shku në Krejmir, në shtëpinë e Agjës Me, ku Bac Jakob ka bisedu bashkë me drejtorin e radios Ahmet Qiriqin, i cili
momentalisht nuk qenë ka këtu për shkak gjendjes shëndetësore. E përshëndes dhe kam shumë respekt për punën që ka bëj me ekipin e tij këtu në Berish, që ka kërkuar fillimisht ushtar të batalionit parë të brigadës 121, dhe brigada 121 është ajo e cila ka mbrojtur këtë Radio Kosovën e Lirë. Radio Kosova Lirë është themeluar me vendim të shtabit të përgjithshëm të ushtrisë trimtare të Kosovës dhe Kosova Presi. Ndërsa kjo trev të ndëruar të pranishëm është një ndër trevat ku janë zhvilluar luftimet më të mëdha luftarake. Dhe kjo pjesë e brigadës 121, batalionit parë, ka qenë e sulmuar nga gjitha anët, nga dy brigadat motorizuara të Serbisë dhe nga njësitet elite që janë orë prenishit për me pushtu Gradinën dhe Berishën dhe shtabin e përgjithshëm. Por, në mbrojtje të Radio Kosovës Lirë, Kosova Presit, shtabit përgjithshëm, spitalet ushtarak dhe ta të 5.000 banorëve cilët kanë qenë të evidentuar nga shtabit civile, që janë arë këtu, kanë qenë luftëtarë të brigadës dhe të njësive tjera që janë kanë qenë mesin tonë brenda brigadës 121 Spetjashari. Njësiti diverzant Arbrej me komandant Van Damin, Rëfke Mazrejkon, dhe njësiti diverzant antiterrorist i shtabit përgjithshëm kanë qenë në vijet e parë të frontit, por luftimet ma tashme janë zhvillu të Guri Gradinës, ku komandant Elmi Sopi, bashkë me luftëtarë të kompanisë parë, kanë qëndru herëkisht dhe kanë luftuën në mjërë ma titanike. Pra në këtë vend, është bëhu të pi, andra e sheshilit me pi kafe në malet Drishës. Ajë në paqu selam në atë ko, por ushtart e brigadës 121 dhe gjithë ushtart tjerë që ishin borë barirë dhe nuk lishin me lëviz asë një meter, nuk i kanë leju ato forësa speciale dhe kanë mbrojt këtë vend dhe këtë teritor. Nësot në këtë 25 vjetor, më të vërtet jemi shumë prekur të emocionuar, sepse vlerat e luftës shumë janë degraduar. Ato më dje nuk pa respektuar nësë nga institucionit shtetërore. Në mesin tonë, këtë 25 vjetur nuk janë njerëz kryesor të themelimit të ushtrisë qytetërore të Kosovës. Njerëz kryesor të cilët e kanë kriju institucionet, edhe këtë Kosovën e lirë, e kanë shpallë pavarësinë e Kosovës, kanë kriju institucionet demokratike dhe veçorisë në Kosovë, edhe kanë krijuar të gjitha mekanizmat të sigurisë Kosovë, forcën e sigurisë që sot e kemi, ushtrinë e Kosovës, policinë. Pra, krerët e UÇK-s, Hashim Thaçi, Katri Veseli, Recep Selimi, Jakub Krasnici, komandanti i brigadës Haji Shala dhe gjithë të tjerët që gjithë në padrejësisht, këto padrejësi jenë shumë trana për neve si veteranë të luftës. Por, ne i kemi kalu atëra të sfida shumë trana, do t'i kalujem edhe tani. Dhe urej që luftët themelusht e UÇK-s të kthehen faqe bardhë, si që kanë dalë faqe bardhë në çdo betejë që e kanë pasë për balë, dhe ne zbashku të festojmë dhe fëmijëve tonë të ju tregojmë historinë drejt, e ta shrujmë drejt historinë. Mos ta shrujmë si për luftën e dytë botërore, po të se endë ka njerës të gjallë që në mesin tonë, endë ka njerës të cilët i kanë prejkë me dorë gjitha ato vlera, edhe kjo Radio Kosova Lirë, që është sot këtu, edhe Baci Ahmet, që është sot ismuar dhe nuk është në mesin tonë, edhe gjithë të tjerë që nuk janë mesin tonë, shumë veteran dhe invalid kanë vdekë pas luftës, edhe ata janë njëmë të tjenë pjesë e këtyre vlerave, do t'i kujtojmë qdo herë. Lavdi gjithë dëshmorëve të komit, respekt e nderë, respekt për gjithë dhe bura dhe gradë molë e Berishës që i kanë prit gjithë atë refugjat dhe ata ushtarë që i kemi bashkjetu këtu dhe kemi fitu lëdhjiz bashku. Lavdi dëshmorëve, falemderit. Ftojmë gazetarin e Radios Kosova e Lirë, Jeton Syla, për të lexuar shkrimin e tij. Ju kërkojnë djesë është vap, mundën e me lëviz pak në përhije. Mirë se keni ardhur në këtë ditë feste dhe kremte për ne dhe për ju. Sot dua të ndaj me ju disa fjalë mbi rrugtimin financiar të Radios Kosova Lirë gjatë 25 viteve të punës. Është një privilegj dhe nderë të jemi së bashku në këtë përvjetor të rëndësishëm, ku reflektojmë mbi përpjekjet dhe arritjet tona të përbashkëta. Gjatë ti qëre shekluj, Radio Kosova Lirë ka kaluar në për shumë sfida dhe suksese, duke ndërtuar një trashëgimi të fuqishme në fushën e medjave dhe informacionit të pavarur. Është e vështirë të përmbledh në një fjalim të vetëm gjithë punën e palodhur në fushën e marketingut. Ky përkushtim dhe kjo punë e pandërprerë kanë qenë thelbësore për mbijetesën dhe zhvillimin financiar të Radios Sonë. Nëpërmjet strategjive të kujdesshme
të marketingut, ne kemi arritur të sigurojmë fonde për të vazhduar punën dhe për të përmirësuar cilësinë e shërbimeve që ofrojmë. Rritja jonë financiare ka qenë një proces gradual dhe i vështirë, por falë për kushtimit dhe kreativitetit të ekipit tonë, kemi arritur të kapërcejmë sfidat dhe të shëndrojmë vizionin tonë në realitet. Duke reflektuar mbi të kaluarën, ndihem krenar për atë që kemi arritur së bashku dhe jam i bindur se me përkushtimin e njëjtë, Radio Kosova e Lirë do të vazhdoj të rritet dhe të zhvillohet në vitet që vijnë. Fakti që kemi qëndruar në treg për 25 vite dëshmon qartë suksesin tonë në përballjen me konkurrencën ashpër mediale, si dhe me sfidat, intrigat dhe kurdisjet që kanë ardhur gjatë rrugës. Kjo periudhë ka qenë një dëshmi e qartë e përkushtimit dhe rezistencës sonë ndaj vështirësive dhe një arsye fort për të festuar arritjet tona të përbashkëta. Gjatë ti qërë shekulli, kemi përballuar me dinitet dhe profesionalizëm ndryshime dinamike në industrinë e medias. Jemi përballur me sfidat e arzakonshme nga teknologjia që ndryshon me shpejtësi, të ndryshimet në preferencat e audiencës dhe presionet ekonomike. Duhet pranuar faktin se emri i Radios Kosova Lirë dhe emri profesora Ahmet Çeliçit, drejtuesit të radios, që nga 4 janari vitit 1999 deri më sot, kanë qenë faktor kyç në ndërtimin e një reputacioni të respektuar dhe të mirë pritur në shumë firma reklamuese. Në ndrejtimin e tij të mençur dhe vizionar, Radio Kosova e Lirë ka kriju një identitet të fuqishëm dhe të dallushëm në tregun mediatik. Ky marsh pozitiv na ka siguruar një mirëpritje të ngrohtë dhe një derë të hapur në shumicën e bashkëpunimeve tona. Firmat reklamuese dhe partnerët tanë e kanë vlerësuar integritetin dhe cilësinë e punës sonë, duke na besuar për të promovuar mesazhet dhe produktet e tyre. Ky besim reciprok ka qenë baza për ndërtimin e marrëdhënieve të qëndrueshme dhe të suksesshme me partnerët tanë, duke kontribuar në stabilitetin dhe zhvillimin financiar të Radios Kosova e Lirë. Në këto vite kemi ndërtuar një rrjet të gjerë bashkëpunëtorësh dhe mbështetësish që kanë luajtur një rol të rëndësishëm në suksesin tonë të vazhdueshëm. Mbështetja dhe besnikëria e tyre kanë qenë jetike për përmbushjen e misionit tonë dhe për vazhdimin e përhapjes së vlerave tona. Në këtë përvjetor të rëndësishëm, do doja të shpreh mirënjohjen time të thellë për gjithë pronarët e firmave reklamuese, disa prej cilave na kanë mbështetur për më shumë se 20 vite. Këta partnerë të çmuar kanë luajtur një rol kyç në suksesin dhe zhvillimin e Radios Kosova e Lirë. Pa përkushtimin dhe besnikrinë e tyre, shumë nga projektet tona ambicioze nuk do të kishin qenë të munduara. Në shënimin e 20 vjetorit të themelimit të Radios Kosova Lirë, profesor Ahmet Çeliçi pati nxjerrë në dritë librin e titulluar Zëri i Lirisë. Ky libër përmban të gjitha detajet e kontributit të donatorëve dhe bashkëpunëtorëve tonë të marketingut. Është një dokumentim i çmuar historisë dhe përpjekjeve tona që tregon për kushtimin dhe mbështetjen që kemi marrë nga shumë individ ndër vite. Ky libër shërben si një testament për punën e palodhur dhe për bashkëpunimin frytëdhënës që ka karakterizuar rrugtimin tonë. Faleminderit për mbështetjen tuaj të vazhdueshme dhe për besimin që keni treguar ndaj nesh. Së bashku do të vazhdojmë të punojmë për të arritur lartësi të reja dhe për të siguruar që zëri ynë të dëgjohet kudo dhe gjithmonë. Me mbështetjen e tuaj jemi të bindur se do të vazhdojmë të jemi një burim i rëndësishëm i informacionit dhe një zë i fuqishëm në segmentin mediatik të Kosovës dhe më gjerë. Ju faleminderit.
Nuk do të shkojmë kompakt.